Po, po, kjo, zoti Gjoka, për shembull, vet presidenti Zelenski thotë që ne nuk duam preket sovranitetit, se në qofë se ndodhë që i kalon dhe Donjecku, i kalon dhe e pjesa tjetër, atëherë pse nisi lufta? Pikërisht, këtu është problemi, ndaj dhe unë ju më ndërpret në vimësinë e mendimit tim, sepse kjo në kurisë të kujt do të bëhet, kjo paqe e cënushme të sovranitetit të Ukrainës. Do bëhet në kurisë të Ukrainës, do bëhet në kurisë të parimeve të kartës së Kombeve të Bashkuara, mbi sovranitetin, mbi integritetin territorial, apo do të ketë një zgjidhje të pranueshme nga të dy palët, ku Ukraina patjetër që duhet merë në konsiderat, dhe gjithashtu për të bërë përgjegjës të gjithë ata që shkaktuan këtë luftë, sepse kjo luftë nuk mund të kaloj kështu shkarazi, nuk mund të kaloj papasoja, sepse është shoqëruar me humbje jetë njerëzish në rrëfar, por dhe me dëmet konsiderueshme materiale, me zhvendosjet popullsisë, me dëmet të mëdha kolaterale për Ukrainën, kështu që duhet ketë edhe një faturë të madhe, përveç se faturës politike dhe faturë financiare dhe ekonomike, për të gjithë ata që e shkaktuan luftën. Dhe nga ana tjetër, duhet pasur parasysh edhe qëndrimi i vendeve të ndryshme evropiane, sepse lufta zhvillohet në kontinentin evropian, se pasojat kanë qenë jo vetëm për kontinentin evropian, por kontinentin evropian i kanë ndjerë më shumë, sepse pasojat kanë qenë për të gjithë botën, kështu që të gjitha këto duhet të vijnë në peshoren e një zgjidhje të drejtë, në mënyrë që lufta patjetër që duhet dhënë fund, dhe dhënia fund si pas parimeve të OKB-s dhe kartës Kombeve të Bashkuara, është që Rusia duhet të tërhiqet nga të gjitha teritorit e pushtuara të Ukrainës, edhe nga Krimia vitit 2014, të marë përgjegjësinë për luftën e shkaktuar aty, dhe të paguaj të gjitha dëmet e shkaktuara si në popullsinë civile, ashtu dhe dëme materiale tek vetë vendi Ukrainës. Ndërko, përfitojnë nga rasi duke unisur edhe nga eksperienca juaj. Trump ka thënë se për post luftës në Ukrajin do ndalë të gjitha luftrat. E kam fjallën edhe për në lindjën e mesme. Kemi një situatë mes Izraelit dhe në Gaza, por edhe për fshirja Izraelit në Liban. Po, Shtetet Bashkuara Amerikës në fakt i kanë të gjitha prerogativat dhe të gjitha mundësit për të ndërhyrë dhe për të ndaluar luftën. Dhe natyrisht këtu në radhë parë duhet punuar në drejtim të dy fronteve të hapura tashmë, por edhe fronteve të tjera të cilat janë gati për të shpërthyer, siç është rajoni i Kinës Qytetërore, apo siç është problemi i Korez Veriu tashmë, dhe problemi armatimit bërthamor në disa vende, në Korenë e Veriut por edhe në Iran, kështu që Shtetet Bashkuara të Amerikës, si një lider botror në këtë drejtim, duhet të japi një kontribut të rëndësishëm. Por nga ana tjetër është gjithnjë e mirëpritur edhe fakti që Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara, që është institucioni më i lartë përgjegjës për ruajtjen e paqes dhe sigurisë në botë, duhet të reformohet dhe duhet të japë si thosh kontributin e vet për caktimin e për forcimin e sigurisë, por edhe për forcimin e paqes, sepse ajo është e cënueshme në rajone të ndryshme të botës. Për sa i përket lindjes mesme, natyrisht duhet bashkëpunuar ngushtë me Izraelin dhe Shtetet Bashkuara Amerikës e kanë këtë avantazh, e kanë këtë lloj krediti, sepse janë partner strategjik me Izraelin dhe natyrisht kanë një bashkëpunim mjaft të ngushtë në të gjitha aspektet me shtetin e Izraelit, në mënyrë që lufta e Izraelit të drejtohet kundër të gjitha dyre forcave regresive në rajon, që shkaktuan problemin e sulmi kundër Izraelit, marrjes së pengjeve, viktimave të shkaktuar në tetor të vitit kaluar në Izrael, dhe por nga ana tjetër duhet pasur parasysh që nuk duhet të shkaktohen dëme kolaterale, veçanërisht në popullsinë civile, sepse sulmet e Izraelit si në Gaza, ashtu dhe në Liban, janë shoqëruar edhe me dëme kolaterale. Pra Izraeli duhet të jetë shumë i përmbajtur në këtë drejtim, sepse shifrat janë vërtet
të mëdha dhe dëmet kanë qenë si në kushte të një përballje luftarake në një front lufte. Kështu që në këtë aspekt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë punuar në këtë drejtim, por nuk kanë qenë shumë të suksesshëm gjatë vitit të fundit. Do shohim se si do të sillet administrata presidentit Trump. Megjithatë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një merit, sepse ndaluan përshkallëzimin e një lufte rajonale në rajonin e lindjes mesme. Dhe kjo është një merit e konsiderueshme, sepse përfshirja pastaj e vendeve të tjera të rajonit në këtë përballje ushtarake me Izraelin kryesisht, por edhe me Iranin nga ana tjetër, që është si thush promotori i këtyre veprimeve luftënzitëse nëpërmjet proksive vetveta që kanë në të gjithë rajonin e lindjes mesme, atëherë efektet do të ishin shkatruese, do të ishin edhe më të mëdha, humbje të njerëz do të ishin edhe më të mëdha, por edhe dëmet ekonomike financiare në të gjithë rruzimin kopësor do të ishin të mëdha. Zoti Gjoka, unë ju falenderoj për kohën dhe për këtë analizë. Ishte kënaqësi si gjithmonë ditën mbar. Faleminderit. Ishim me ish ambasadorin e Shqipërisë në Ukrainë, zotin Sokol Gjoka. Mirë.